It's a busy morning at the port. Një person ka vdekur dhe 5 të tjerë thuhet se janë në gjendje të rëndë, pasi një varg me emigrantë u mbyt në kanalin anglez të La Manshit. Autoritetet vendase kanë thënë se në kuadër të një operacioni të përbashkët shpëtimi, së bashku me rojet bregdetare britanike dhe franceze, kanë arritur të shpëtojnë rreth 50 persona. Një numër njerëzish u pan duke u nxjerr nga një varg shpëtimi me barela, ndërsa shkalla e lëndimeve për personat e tjerë mbetet ende e paqartë. Ekuipazhi i shpëtimit është nisur në orët e para të mëngjesit të së shtunës. Prefektura detare e Francës dhe e kanalit dhe detit të Veriut, sa se 6 persona u dërgua me helikopter në një spital në Kalajs, dërsa një person u shpalli vdekur më vonë. Një vullnetar i cili ishte në një nga varkat të shpëtimit, tha për agjensinë e lajmeve se emigrantët po përdornin këpucë për të nxjerr ujin nga varka që pofundosej. Ndërsa zyrës së brendshme të Mbretërisë së Bashkuar i është kërkuar më shumë detaje rreth incidentit, ndërsa sekretarja e brendshme Sureila Braverman pritet që të zhvillojë një takim këtë të shtunë, që prej 10 gushtit 15826 persona kanë kaluar në kanalin e La Manshit me një varg të vogël këtë vit.